O shpirt, do një lajm të mirë? Kam humbur! Po ku është lajmi i mirë? Që s'kam vdekur akoma nga frika. Qa ke? Po më duket si film horror. Qetësohu se s'ka asnjë rrezik. Këtë ja vjen ta grabisim. Pse? Se ka bluz Karl Lagerfeld. Wow. Ku jam e re? Po çfarë sheh aty? Një milingon, Moj qa sheh lart? Një harabel. Plako. Paska dhe atlete Dsquared. Oh, i dua. Për qa? Për të shitur. Moj, më thuaj çfarë sheh, ndonjë gjë të madhe? Qiellin, jam fiks poshtë qiellit. Poshtë qiellit jam dhe unë. Oh, po pse s'po të shof? E ha! Ue lale. Paska dhe portofol Versace. Ue. Dëgjo, që të bëjmë. Qa do bëjmë? Më dërgoj një location. Po qysh dërgohet PlayStation? Pyet ndonjë. Pra në fillim ta trëmbim. Po, dakor. Hey! Kape! Qa kërkoni? O jetën o kuletën. Jetën më mirë. O teta jeta, të kërkojnë dy veta. Nuk duam jeta tetën. Po qa? Bluzen, këpucët dhe kuletën. Po porosisni online te Gea Bel, se atje keni produkte origjinale me çmime shumë të mira. Atë e dim ne, po e duam falas. Po. Prit. Ha! Po. Po. Grabite! Në mi këpucët. Na! Ah! Faleminderit!